Ne si besimtar duhet të kujdesemi se çka flasim. Duhet të kujdesemi se çka flasim. Andaj, nuk i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadhit, i cili ka thënë më këshillo o i dërguari i Allahut, ka thënë imsi kaleka hadha, e ka kap gjuhën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë ruaje këtë. I ka thënë ja Rasulullah, wala nahnu lamu'akhadhuna fima natakallamu bih, o i dërguari i Allahut, pse? A do të pyetemi edhe për atë çka flasim? A do të pyetemi edhe për atë çka e shqiptojnë gjuhët tona dhe çka dëgjohet nga gojët tona? I ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, fa qulet ka ummuka ya Muad, mos të pas nana o Muad. A din çka i duke folur? Ai a din çka i duke thënë? Apo e paramendon një herë fjalën që e tha? Është për të habitur, a nuk e din ti se njerëzit nuk do t'i tërheq zvarr asgjë tjetër për në zjarrin e xhenemit, për vetëm se e keqat e cila ka dalë nga gjuhët e tyre? Andaj vëzër, si që kanë thonë cfarët tanë, si kur t'kishtë ndë një gjimtyr, i cili ka nevoj të burgosit, i cili meriton të burgosit, është gjuha e pa kontroluar, është gjuha e cila nuk i jepë të mënësi se shka flitet me të. Andaj dikush e thot një fjalë, e cila lëndon më shumë se sa mund të lëndoj një plak. Pra ti e thua një fjalë, nuk jave mendin, mund me atë fjalë të lëndosh dikënd më shumë se sa do t'a lëndojnë që se do t'a plagosje. Pse? Plaga, dosë, plagosesh. Pasaj me kalimin e kohë shërohet, dërsa fjallët, është veçori e tyre se nuk harohen kolaj. Plaga e tyre nuk mbyllet kolaj.